Shqiptarët janë rikthyer kursimeve në monedhën euro. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë gjatë muajit mars, depozitat në monedhën europiane ju rikthyen trendit të rritjes, ndryshe nga ato në lek që kanë pasur një ulje. Vetëm në një muaj rezulton se kursimet e bizneseve dhe të qytetarëve janë shtuar me 101 mbëdhjet milion euro në banka, duke kapur vlerën e 7.38 miliard eurove në total, ndërkohë që në shkurt depozitat u tkurrën me gati 128 milion euro, një ecuri kjo që nuk ndodhte prej të paktën një dekade. Ndërkohë në Shqipëri moneda europiane ka pasur një dobësim të ndjeshëm gjatë javëve të fundit, duke u shkëmbyer me rreth 100 lekë. Ky është niveli më i ulët i regjistruar në vend gjatë periudhës së pranverës. Rritja e depozitave është një tregues se në vend ka pasur një qarkullim të lartë të monedhës europiane, çka është ndikuar edhe nga numri i lartë i turistëve të huaj që kanë hyrë në vendin tonë. Kursimet në lek nga ana tjetër ishin rreth 588 miliard, duke pasur një tkurrje prej rreth 4 miliard lekësh. Edhe niveli i kreditimit në vend ka pasur një rritje të ndjeshme gjatë muajit mars. Niveli total i huave në vend gjatë muajit mars arriti në 763.2 miliard lek, ose 13.3 miliard më tepër në krahasim me një muaj më parë.